Prokuroria e posaqme, Doloreza Musabelliu dhe familia e saj janë marrë në mbrojtje nga policia e shtetit. Pas dëshmisë se Artan Tafani që ka treguar se grupi i Ert Hagjiut planifikon të të eliminon të prokurore nësë të afrëmit e saj, tretu i spak, spa Kaltin Dumani kërkojnë mbrojtje nga policia dhe kshidhi larti prokurorisë. Si dretu i spak, spaki kam kërkuar dretorit të përgjithë të policisë të marrë masa shtesë për mbrojtjen e prokurores dhe familje së saj. Dretori i përgjithë është angazhuar në marrën e masave të nevojshme për mbrojtjen e prokurores. Gjithashtu në cilësin e drejtuesit, kam njëftuar kryetarin e KLPs, shprehet drejtuesi i prokurorisë e posaqme. Emri i prokurorës së spak doli nga dëshmia e Artan Tafanit, bashkuntorit të, bashkuntori të drejtësis, i cili rëfeu përhetuesit se grupi i lajert haqjis kërkon të eliminimin fizik të musabeliut. Si pas të fanit, shkak është bërë kërkesa për dënimin me burg për jetë të dy bashkëpuntorve dhe ngushtë të la artë haqjis, anterjo ka leshit e orges vilbilit, si dhe hetimet që ajo pokryen të ndaj kreu të grupit në lidhje me vrasjen e dy fisht të ndodhur në vitin 2017 në Lushnje. Ta fani ka treguar se në shënjester të grupit ishin edhe njërës të tjerë të drejtsis. Bëhet fjal për ishë prokurore e Lushnjes Merita Selimi, e shkarkuar nga vetingu dhe avokatin e Adriatik Doga për të cilin grupi akuzohet se kishte siguruar kushtet dhe mjetet për eliminimin fizik të tij.